Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi së bashku në edicionin qendror informativ këtu në kanalin 7. Njihemi me titujt kryesor të lajmeve. Mbahet dita e 5 e protestës për vrasjen e Klodian Rashës. Protestuesit e pakt në numër marshojnë në rrugët e Tiranës, policia hedh gaz lotësjellës. Procedohet kryetarja e bashkisë së Shkodrës për djegjen e selisë së Partisë Socialiste. Nën akuzë janë vënë 10 persona me styre shumë të mitur. Tjetër humbje në radhët e bluzave të bardha ndahet nga jeta anestezisti Mihal Kërçi. Presidenti Meta apel qeverisë të merren masa urgjente për Covid. Opozita do të garojë me dy koalicione në zgjedhjet parlamentare të vitit të ardhshëm. Njëri udhëhiqet nga Partia Demokratike dhe tjetri nga LSI. Gjermania shpërson masat për ndalimin e përhapjes së virusit. Nga 16 dhjetori mbyllen shkollat dhe bizneset. Kufizime zgjasin deri në 10 janar. Le të njihemi më gjerësisht me zhvillimet kryesore për ditën e sotme. Është zhvilluar këtë të diel protesta e 5 për vrasjen e 25 vjeçarit Klodian Rasha. Qytetarë të pakt në numër, shumica të rinj dhe të mitur umblodhën në sheshin Skënderbej nga ku marshuan drejt kryeministrisë. Protestuesit më pas zhvilluan demonstrime simbolike përpara drejtorisë së policisë duke ushtrirë në tokë me duart pas koke. Marshimi i tyre u shoqërua nga thirrjet kundra dhunës policore dhe kërkesa për dorëheqjen e kreut të policisë së shtetit Ardi Veliu. Nga ana tjetër, forca të shumta policie janë mobilizuar për mbarvajtjen e protestës si dhe për ruajtjen e institucioneve. Për më shumë detaje nga situata aktuale, do të lidhemi tani me gazetarin Esido Barkaj. Esido, përshëndetje. Përshëndetje. Esido, si paraqitet situata në këtë moment dhe si ka qenë protesta e sotme krahasuar me tubimet e mëparshme? Edhe pse protesta ditës së 5 të qindra protestues të cilët marshojnë dhe kanë protestuar prej ditës tashme për vrasjen e 25 vjeçarit nga efektivi i shqiponjave nisi në mënyrë pajtësore dhe në mënyrë demonstrative, ka patur përplasje mes forcave të policisë dhe demonstruesit dhe protestuesit. Siç duket nga kamjet, nga pamjet, nëse mund ndahemi, ndihmojmë edhe nga pamjet, këto pra janë përqendruar dhe janë shpërndar dhe forcat policore FNSH, të cilët janë përpjekur për të shpërndarë protestuesit. Rritheksoj se protesta nisi në mënyrë pajtësore, ku qindra protestues umblodhe në sheshin Skënderbej, duke vijuar me pas në Ministrinë e Brendshme dhe në Kryeministri, ku kanë formuar dhe gjeste simbolike për vrasjen e 25 vjeçarit duke ushtrirë në tokë. Drejtimi i tyre me pas ka qenë drejt drejtorisë së policisë së Tiranës, ku u bllokuan nga ana e policisë për t'u afruar në institucion. Me pas protestuesit në fakt kanë qelluar në drejtim të policisë, shka policia u detyrua që të përdorë gaz lotësjellës për shpërndarjen e tyre. Gjatë gjithë marshimit të rrugës, policia i ka lënë protestuesit në marshim të lirë, pra duke mos i bllokuar rrugën e tyre, por përplasja ka ndodhur në drejtorinë policore, ku vetë pra protestuesit kanë qelluar në drejtim të policisë, shka u përdorë dhe autobotët e ujit dhe përdorimi gazit lotësjellës dhe sodhi përplasjen e parë mes tyre në këtë ditë të 5 të protestës. Protestuesit tashmë janë spostuar sërish në sheshin Skënderbej, ku ishte dhe piknisja pra e protestës së tyre gjatë ditës së 5 të protestës. Në këto momente që ne flasim, policia po përdor sërish gaz lotësjellës për shkak të dhunës së ushtruar nga protestuesit duke thyer dhe duke qelluar me sende të forta në drejtim të policisë. Siç duket nga pamjet, policia po i qellon sërish pra, sepse për shkak të errësirës në sheshin Skënderbej ku janë thyer të gjitha mjetet e ndriçimit, është dhe e pak e vështirë në fakt dhe identifikimi dhe pamjet që të jenë të qarta. Protestuesit kanë kërkuar që ato të marshojnë në fakt drejt policisë të Tiranës për të bërë dhe homazhe dhe në mënyrë simbolike të shtrihen për tokë duke simbolizuar dhe vrasjen e 25 vjeçarit nga efektivi i policisë, por më pas ata kanë qelluar në drejtim të efektivëve të policisë dhe ndaj ka përplasur dhe protesta mes tyre. Gjatë marshimit ato në fakt deri në sheshin Skënderbej, pra nga drejtoria e policisë së Tiranës deri në sheshin Skënderbej, është përdorur dhe dhunë nga ana tyre duke thyer dhe duke shkatruar çdo gjë që i dilin përpara, si semafore, mbekosha me turinës, madje kanë ndezur dhe disa vatra zjarri në rrugët kryesore të Tiranës, çka ka sjell
dhe paralizimin e trafikut në rrugët kryesore të ish-bllokut dhe të zonave të tjera për rreth, ku policia ka nisë me njëherë blokimin e rrugëve për parandalimin dhe për evitimin e trafikut. Në këto momente duken se policia po vrapon drejt protestuesve për të shpërndar, por edhe për të bërë disa shoqërime në komisariate, siç edhe nisin tek drejtoria e policisë. Sot është dita e 5 para e protestës, dua të riktheksoj se në 4 ditë protestat që zhvillohen për vrasjen e 25 vjeçarit përderi ditën e djeshme, policia Tiranës ka arrestuar në total 89 persona, pjesën më të madhe të tyre i ka arrestuar në flagrancë, ndërkohë që 7 të tjerë janë shpallur në kërkim, kryesisht organizator të këtyre protestave. Gjithashtu duhet të shtoj se njëri për të personave që janë shpallur në kërkim është Arkimet Lusha, i njohur ndryshe si Stresi, i cili është i arratisur dhe ndodhet sipas informacioneve të policisë në Kosovë. Po ashtu janë proceduar 268 persona në gjendje të lirë për pjesëmarrjen në protestë. Në fakt, si pasojë dhunës së ushtruar nga ana protestuesve, pra hedhjes së pllakave të gurit, materialeve të tjera të forta, kanë ngelur të plagosur 25 efektiv policie, kryesisht të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, ku dy pripunonjësve të policisë janë në gjendje më të rëndë pasi kanë pasur dëmtime në sy dhe njëri prej tyre rrezikon dhe shikimin ku është nisur për specializim të mëtejshëm në Turqi. Të arrestuarit akuzohen duhet të shtoj për vepra penale si organizimi dhe pjesëmarrja në grumbullime e manifestime të paligjshme, kundërshtim i punonjës të policisë së rendit publik, pengimi i qarkullimit të mjeteve të transportit, prishja e qetësisë publike, shkatrimi i pronës me zjarr dhe mosbindje ndaj urdhrit të punonjës të policisë së rendit. Kto pra janë nenet ose akuzat që janë ngritur nga ana e policisë dhe nga ana organit akuzës për të gjithë personat të cilët marrin pjesë në këto persona dhe kryejnë akte dhune për policinë e shtetit apo për pronat publike pra. Pra, si do më thej që ka pasur të shoqëruar edhe në polici, por a ka përfaqësues të forcave politike të cilët janë bashkuar kësaj proteste me aq informacion sa ke? Në fakt, në këto momente që ne po flasim, një tjetër protestues është arrestuar nga ana e policisë, dy në fakt, të cilët po bëhet dhe shoqërimi i tyre për në komisariatet ose në ambientet e drejtorisë së policisë, shka ka sjellë në fakt dhe një mbipopullim në ambientet e komisariateve, duhet të shtoj. Dhe në këto momente, pra që sot është dita e 5 e protestës, nuk janë vënë re prezencë të personave të cilët janë të angazhuar në kampet politike të opozitës, siç është Partia Demokratike apo Lëvizja Socialiste për Integrim. Vetëm ditën e parë të protestës, jo në protestën e lajmëruar në orën 18:00, por para ditën e ditës së parë, para 5 ditës, ishte FRPD-ja, pra Forum Rinor i Partisë Demokratike, që zhvilloi një protestë, por më pas ata nuk janë përfshirë në këtë protestë. Edhe pse majoranca ka hedhur shpesh akuza, pra qeveria ka akuzuar opozitën si nxitëse e këtyre protestave, duke përdorur dhe të mitur, ku numri i tyre në fakt është i madh, pasi kemi shumë të mitur të cilët janë futur në protesta, ku kanë dhunuar policinë e shtetit dhe shumë institucione të tjera. Në fakt deri në këtë moment nuk është parë prezenca e opozitës. Në fakt dhe këto akuza nga ana e opozitës janë kundërshtuar dhe kanë thënë se këto protesta nuk organizohen prej tyre. Po, e si do të falenderoj për këto informacione nga Lidhja e Drejtë për Drejtë. Vjojmë më tej me lajmet. Shumica e protestuesve të ndaluar në ditën e dytë të tubimit janë lënë të lirë nga gjykata. Vetëm për 3 prej tyre është dhënë masa e sigurisë arrest me burg, ndërsa për 5 të tjerë arrest shtëpia. Gjykata e apelit në Tiranë ka liruar shumicën e protestuesve të arrestuar në ditën e dytë të protestave për vrasjen e 25 vjeçarit Klodian Rasha. Në seancën e zhvilluar këtë të diel, gjykata dha masën arrest me burg për 3 protestues dhe arrest shtëpie për 5 të tjerë. Ndërkohë vendosi të liroj nga qelia 9 qytetarë, mes të cilve 3 të mitur. Seanca u zhvillua në masa të rrepta sigurie. Ndaj të arrestuarve rëndojnë akuzat e grumbullimit dhe manifestimit të paligjshëm, si edhe ajo e shkatërimit të pronës publike. Ndërkohë gjatë paradites, disa gra zhvilluan një protest para drejtorisë së policisë Tiranë, ku kërkuan lirimin e të gjithë të miturve të arrestuar gjatë protestave. Nga ana tjetër, në ditën e 4 të protestave, policia ka arrestuar 2 persona, ndërsa ka proceduar penalisht në gjendje të lirë 18 të tjerë. Në total, lidhur me protestat e zhvilluara për vrasjen e 25 vjeçarit Klodian Rasha, janë arrestuar 89 protestues dhe janë proceduar 268 të tjerë.
Policia ka proceduar penalisht kryebashkiaken e Shkodrës, Voltana Ademi. Ajo do të përballet me akuzën organizimit të tubimit të palishëm, gjatë të cilit u dhunua edhe selia e Partisë Socialiste. Për protestat janë proceduar edhe 10 persona të tjerë në Shkodër dhe Tiranë, mes tyre edhe shumë minoren. Kryebashkiake e Shkodrës Voltana Ademi është proceduar penalisht nga policia pas sulmeve të dhunshme ndaj selisë së Partisë Socialiste. Ademi akuzohet për manifestim dhe grumbullim të palishëm, por kryebashkiake i ka quajtur pretendimet hakmarrje ndaj institucionit që drejton. Ajo thot se protesta nuk është organizuar nga Partia Demokratike, ndërsa ngre dyshime se sulmi është iniciuar nga vetë socialistët. Kam dyshime të qëndësishme për bashkëpunim edhe të instancave të shtetit, në këtë rast policisë së shtetit, për atë çfarë ka ndodhur. Përndryshe është pa justifikueshme mos reagimi në Shkodër, në ndryshim nga të gjitha qytetet e Shqipërisë. Unë kam qenë dhe kam lëvizur me qytetarët e Shkodrës nga posta deri tek sheshi 2 prilli. Çdo anatemim që bëhet në adresën time, por edhe të qytetarëve të nërshëm të këti qyteti, është e pa denjë për një shtet policor ushtarak. Fakti që nuk ndërhyhet dhe përkundrazi është një hakmarrje sot ndaj kryetarit të bashkisë. Nisur nga këto dyshime, kryebashkiakja ka depozituar edhe një kallëzim penal ndaj drejtuesve të policisë Shkodër për mos zbatim të detyrave si dhe për uajtjen e rendit të sigurisë. Krahas Voltana Ademit janë proceduar penalisht edhe 45 protestues të tjerë, prej të cilëve 17 janë minoren. Po ashtu janë vendosur nën akuzë për shpërdorim detyre dy punonjës të shërbimit zjarfikës, pasi nuk reaguan në kohë për shuarjen e flakëve në godinën e Partisë Socialiste. Gjatë tubimit të sështunës, një grup minoren është mbështetur nga të rinjë të tjerë shkatruan me gure, sende të forta, dritarët dhe hyrjen e zyrës së socialistëve. Ata hynë me forcë brenda ambienteve dhe pasi i nxorën jashtë u vunë flakën të gjitha orendive. Pas këti momenti ndërhyrje policia e ndihmuar nga forcat e ndërhyrje së shpejt. Uniformat blu hodhën gaz lociellës, nërsa turma u kundër përgjigj me gurë e sende të tjera të forta. Nga goditjet mbeti i plagosur edhe një efektiv policie. Kjo e diel ka regjistruar një tjetër bilanc të lartë të jetëve të humbura nga COVID-19. 14 qytetarë të moshave 43 deri në 83 vjeç kanë humbur jetën pas komplikacioneve të shkaktuara nga virusi. Gjatë 24 orëve të fundit janë zbuluar 788 të infektuar me COVID-19 nga 2501 testime që janë kryer në total. Situata vlerësohet e qëndrueshme në spitalet COVID, ku po trajtohen 454 pacient, 23 në terapi intensive dhe 8 të intubuar. Anestezisti Mihal Kërçi është mjeku i 25 që humb betejën me koronavirusin. Presidenti Meta i ka bërë thirrje qeverisë të marrë masa urgjente që të mos ketë më humbje jetësh në radhët e bluzave të bardha. Një tjetër mjek ka humbur jetën nga COVID-19 duke çuar në 25 numrin e bluzave të bardha që kanë humbur betejën me koronavirusin. Mjeku anestezist Mihal Kërçi, i shtruar prej disa ditësh në spital, ka ndruar jetë në moshën 72 vjeçare. Ai u bashkua task forcës anestezistëve e cila u krijua në fillim të pandemisë. Ministri Amanasir Li u shprehën ngushëllimet për këtë ndarje nga jeta duke vlerësuar maksimalisht figurën e Kërçit. Edhe Lutzim Basha shprehën ngushëllimet, ku edhe njëherë përsëriti mirënjohjen dhe falënderimet për stafet mjekësore. Ata janë heronjë tanë në vijën e parë të betejës me Covid, shkruan Basha. Ndërsa presidenti Meta ka kërkuar marrjen e masave urgjente në mënyrë që mos të ketë më humbje jetësh në radhët e bluzave të bardha, duke nisur që nga përsosja dhe furnizimi bollçëm me pak kufizim me mjetet më të mira mbrojtëse për personelin mjekësor. Dezinfektimi i vazhdueshëm dhe rigoroz i mjedisave mjekësore për arritjen e sigurisë maksimale të tyre, sigurimi sa më parë i vaksinës dhe vaksinimi me prioritet i personelit mjekësor, si dhe shpërblim financiar dinjitos dhe të shtuar, shprehet presidenti në reagimin në rrjetet sociale. Opozita duket se nuk ka rrugë tjetër dhe do të dalë me dy koalicione në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Një grupim do të udhëheqë PD dhe tjetri NSI. Aleatët e Bashës, Fatmir Mejdiu dhe Nard Ndoka, thonë se vetëm në këtë mënyrë mund të maksimalizohen votat. Pas verdiktit të Komisionit Venecias, duket se tashmë është vendosur që partitë e opozitës do të grupohen rreth Partisë Demokratike e rreth Lëvizjes Socialiste për Integrim.
krye republikani Fatmir Mediu dhe kryetari Partisë Demokristiane Nern Doka gjykojnë se strategjia më e mirë që votat e opozitës të prodhojnë sa më shumë mandate është dalja me dy koalicione. Mendoj që ka një historik elektoral gjithse cila parti politike, ka personalitet në lojë cilat kanë vlerë politike dhe elektorale dhe në pas tyre ndërtohet marrëdhënia. Gjasat janë që ndoshta duhet shkojmë drejt dy koalicionet. Unë shikoj mundësinë e ndaljes me dy koalicione, besoj që kjo është një metodë për ta fondorsur edhe skemën e Ramës vetë, pra për maksimalizimin e votave. Ende nuk është e qartë se cila parti do të pranojë të garojë me siglën e LSI-s, por dihet se Fatmir Mediu do të jetë me Partinë Demokratike, e po ashtu edhe Nard Ndoka, i cili pritet të garojë sërish në Shkodër. Historia ime personale, pa diskutim që është e lidhur me djathën, është e lidhur me Partinë Demokratike dhe pa diskutim që unë shoh veten pjesë të një koalicioni me Partinë Demokratike. Por 4 muaj para zgjedhjeve, më shumë se taktika elektorale për alatin më të ngushtë të PD-s, Fatmir Mediu, i rëndësishëm është bashkimi të gjithë faktorëve politik. Po ashtu është shumë e rëndësishme që ne të përfshijim në këtë marrëdhënie pa asnjë lloj dallimi të gjithë forcat politike, të vjetra dhe të reja. Nuk është çështje raportesh individuale, është çështje qëllimesh politike që asnjë vot e së djathës mos shkojë të majtës. Pra tentojmë që t'i kthejmë mandat. Në 17 shkurt sipas kodit zgjedhor është afati i fundit për regjistrimin e partive politike. E duket se nga të gjitha partitë e koalicionit opozitar do të regjistrohet vetëm PD e LSI. Partitë e tjera për shkak të ndryshimeve kushtetuese e kodit zgjedhor kanë vetëm mundësinë e garës nën siglën e këtyre dy partive. Një automjet është djegur pjesërisht gjatë orëve të para të mëngjesit të kësaj të diele në Elbasan. Makina e tipit Audi në pronësi të Hyrian Boshnjakut ishte parkuar në lagjen Vullnetari para pallatit kur u përfshin nga flakët. Ndërhyrja e zjarfikësve bëri që zjarri të neutralizohej në kohë dhe të shmangej djegja e plotë e mjetit. Dyshohet se zjarrvënia ka qenë e qëllimshme. Ngrohja me dru është zgjidhja e vetme për shumë nga banorët në zonat e veriut dhe juglindjes së vendit, por ata ankohen se çmimi për 1 metër kub lënd drusore është më i lartë se vitet e kaluara. Ndërsa dimri ka hyrë, për banorët e Kuksit shqetësim mbetet sigurimi i lëndëve drusore për ngrohje. Ata thonë se çmimi është rritur krahasuar me një vit më parë. Sipas tyre 1 metër kub dru zjarri varion nga 35 deri në 45.000 lekë. I kena marë për drunët, njënë shumë shtaj, 35.000 lek një, jo metrë shterë, jo metrë. I kom shkru të të gjana, po si me zërë, se nuk ka, nuk lërë vëllohaj. Qytetari Kuksit është një nga vendet më të varfra, dhe heqë copën e bukës për siguru drunin. Vështirësit më të shumëta për sigurimin e lëndëve drusore i kanë kryesisht shtresat e varfëra dhe pensionistët. Duhet pare, nuk ka. Pensionet janë vogla, nuk arrin. Edhe në Bulqiz, qytetarët ankohen se çmimi ka pësuar rritje të ndjeshme. 37, me gjithë preme, kemi më pjekim bukën e këshumë së bakurentis. Kalla e të djani se na grin për zotë. A i me ditë votin morim, po nuk kemi rejnë këti. Këtë i strehëm drut? Nuk ka qmim. Ka 20, 25. Disa i morën 7-30. Nuk ka qmim standart. Ndërkohë në Korç, tregtarët thonë se qmimi i shqitjes nuk ka ndryshuar. Shqitja ka qenë normale, si që ka qenë dhe vitet e tira. Qmimit janë po të njëjtat, tu e 7 vit, 8 vit janë të njëjtat qmime. Nuk keni revizor? Jo. Po sa është çmimi? A mund të më bësh vetë? Çmimi është 17.000 lekë druahu dhe i dushku dash 20.000 lekë kubiku. Në verilindje dhe juglindje të vendit, një pjesë e madhe e banorëve vazhdojnë të mbeten besnik ngrohjes me dru për shkak të temperaturave të ulta. 12 fshatra në zonën malore të qarkut e Elbasanit vuajnë prej vitesh mungesën e rrugës. Gjatë muajve të dimrit, qindra banorë mbeten në izolim si pasojë rreshjeve të dëborës. Aksi Elbasan Sel Zavalin është në gjendje të mjerueshme prej dekadash, edhe pse është një aks jetësor për një numër të konsiderueshëm banorësh. Transporti këtu bëhet ende me mjete rrethanore apo edhe me kafsh. Banorët thonë se ndjehen të harruar nga pushteti, i cili vazhdon të premtojë ndërhyrje, por që deri tani nuk ka bërë asgjë. Shumë herë kanë ardhur, shumë herë kanë lënë vend. Pa shtrup, para. 30 vjet. Super fare.
fare. Po se shtron qeveria, kush e shtron, ne? Fshatart. Duke qenë se zona është malore dhe rreshet e borës janë të vazhdueshme, gjatë dimrit banorët shpesh izolohen për shkak të rrugës. Rrugë vështirë është tani gjatë dimrit. Po çat bash. Kshu ka për ngel. As është godit, as do goditen një. Pse kush është kaqojë? Po s'vjen lidhur skashtet. Janë rreth 12 fshatra të 6 njësive administrative që e përdorin këtë aks dhe që kanë potencial për të zhvilluar turizmin malor, por mungesa e infrastrukturës ka bërë që të mbeten në harres. Karikaturisti i njohur Agim Sula i prezanton publikut 25 krijime të reja në pikturë në titullin Heroin. Përmes artit, autori sjell një vështrim të situatës aktuale në Shqipëri. Edhe pse ndodhet në vendin fshin në Itali, piktorin dhe karikaturistin e njohur Agim Sulaj, pandemia nuk e ka ndaluar që krijimet në këtë kohë të vështirë të sjell në vend lindje. Edhe pse vetë kishte të pamundur të ishte fizikisht, për gjithë ata që e duan artin dhe njohin krimtarinë e artistit, ai ndodhet këtu nëpërmjet punimeve të tij. Ekspozita quhet Heroin dhe me 25 punime, artisti shkruaj në mënyrë mjeshtrore dramën dhe shpresën pa ikur nga aktualiteti. Është një zhytje artistike në kujtimet fëmijërisë, në natyrën e mrekullueshme të qytetit të Vlorës, në peizazhet, në ambientet e rrugicës në Tiranë ku jam rritur të gjysh, janë rrugica të vjetra që tashmë dhe nuk janë më, janë shprehje një nostalgjie. Është një vepër e fundit që i dedikohet Covid. Është një mjek që mbështjell një pacient, që e përqafon një pacient në një moment të vështirë të jetës së tij. Është një foto e bërë me një mjek e publikuar në Washington Post. Kjo është, ta quajmë, vepra aktuale e kësaj ekspozite. Jeta artistike nuk ndalon asnjëherë për piktorët, dhe njësoj ka ndodhur për Agimin, i cili pikturën e gjen si formën më shpresëse për të. Kam fituar edhe çmim, edhe pse online jeta ka vazhduar, domethënë, dhe konkurimet janë vazhduar. Veprat janë nisur me email, ekspozitat janë hapur, çmimet janë dhënë. Gjithmonë në Shqipëri kam ardhur me vepra në tablo, në pikturë. Pse se janë më afër njerëzve dhe janë vepra më komunikuese në shumë aspekte. Heroin është një udhëtim në kujtimet e ngrohta të artistit dhe një vështrim i situatës aktuale të vështirë, por që për Agimin gjithmonë brenda tyre ka shpresë. Ekspozita do të qëndrojë hapur tek plaza deri në shkurt të 2021-shit. Artet marciale në Shqipëri kanë njohur zhvillim vitet e fundit dhe të apasionuarit pas këtij sporti janë të shumtë. Renaldo Bishga rrëfen synimin për të përfaqësuar ngjyrat kuqezi në kompeticionet ndërkombëtare. Artet marciale po kthehen në një trend tani më për shumë të rinj. Ky është Renaldo Bishga, sportisti që prej një viti stërvitet për të qenë më i miri në artet marciale. Çdo ditë atë e gjen në një nga palestrat e kryeqytetit, me besimin dhe vullnetin për të fituar gjithçka. Kam rreth një vit për të filluar, kam filluar që i vogël, jam marrë me boks më sak, jam stërvitur vetë, edhe tani stërvitem për MMA, profesori mi parë është vetëm profesor Arjani, edhe shpresojnë se dalim shumë lartë. Bishka thot për Vision Plus se nuk mendon të dorizohet asnjëherë, ndërsa premton se do të çojë edhe më lart ngjyrat kuqezi në këtë sport. Objektivat për të ardhmen janë të arrijmë në UFC dhe ta ngrem tramunin tonë sa më lart. Sigurisht më studimi financiare duhet më shumë, nga shteti po e po, por edhe nga bizneset private. Kërkoj më shumë mbështetje. E shikni si një profesion vetëtar? Po. A vazhdoni këtu? Po. Po, jo këtu. Do dal kampion nga Shqipëria, jo nga jashtë vendit. Presidenti i Federatës së Arteve Marciale, Arjan Rizaj, njëkohësisht dhe zëvendës presidenti i Federatës Ballkanike të MMA, tregon avantazhet që ky sport ka për të gjithë grup moshat. Jemi në kushte të vështira për shkak të pandemisë. Artet marciale kanë një arritje të jashtëzakonshme në Shqipëri, ku kemi arritur medalje botërore, medalje europiane, medalje ballkanike dhe presim të tjera medalje, pse jo medalje të arta. Sportet luftarake janë më pro natyrës tonë, janë sporte që të japin më tepër dashamirësi dhe kreativitet për njëri tjetrin mbi të gjitha dhe të bëjnë më social. Kampionati i parë kombëtar në MMA u zhvillua në nëntor të vitit 2014, ndërsa në botrorin e vitit 2017, sportistët shqiptarë përfaqësuan ngjyrat kuqezi duke fituar 2 medalje bronze.
Zonja dhe zotërin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendje. Natën e mirë.